Disa besimtar musliman në Berat kanë bojkotuar të premten faljen e namazit në xhamin mbret, në shenjë proteste ndaj emërimit të Emirjon Vathajt në krye të myftinis. Edhe këtë të hënë, xhamia mbret qëndron e mbyllur ndërsa banorët i kryejnë rritet në tre xhamit e tjera të vendit. Disa besimtar dhe imam shprehen për Report TV se myftiu i ri me origjinë Galaçi nuk i njeh problemet e komunitetit. Ne nuk kemi asgjë me emrin e personit i cili është emëruar në Berat, por e kemi të gjithë me komunitetin musliman shqiptar. Unë nuk e di çfarë kriteri ka vendosur këtë mëshirë në të cilat qytetarët e Beratit apo njerëzit e përgatitur në Berat nuk i plotësojnë këtë gjë. Në qytetin e Beratit fatmirësisht kemi nga xhallarët më të mirë përgatitur në gjithë Shqipërinë. Unë desha t'i jap edhe një këshill myftiu të sapo ardhur që në kaldremet e qytetit ton nuk ecet zbathur dhe vetëm. Asgjë personale me imamin apo miftiu në nderuar të qytetit që kanë emëruar, por nuk duhet ta pranonte këtë ftesë, këtë emërim nga komuniteti musliman sepse këtu ka plot djem të shkolluar për atë punë. Brenda një periudhe një vjeçare miftia e Beratit është drejtuar nga tre mifti nga Pogadeci, Pushllabinoti, Elbasani dhe i fundit nga Laçi, i emëruar në fillim të këtij viti. Sipas imamit Eduard Shosha, qyteti i Beratit ka hoxhallar që mund ta kryejnë këtë detyrë dhe mund ta zgjidhin çështjen e pronave. Ne duam një mufti i cili të ngrejë zërin për çështjet e fesë dhe çështjet e besimtarëve. Ai nuk dua një mufti kukull, thjesht të rritë dhoma me kondicioner atje. Edhe të be pronat e miftinis, nuk është kujdesur njëri me xhamit, xhamit janë të rrethuara këtu. Ndërtimet në rreth xhamive, kudo, nuk i ka dhënë hakun miftiu. Një këshill për kryetarin e komitetit musliman, aroganca nuk i bën fund askujt. Do t'i thosh jam kryetarit kifri kalla. Besimtarët musliman Beratas kërkojnë nga komuniteti musliman i Shqipërisë largimin e Vathajt dhe emërimin e një mufti Beratas.